Që them të drejtën kompjuterin e kam njohur pak e heq. Bile kam pas një farë lloj dreu, një farë lloj frikën nga kompjuteri se s'kam ditë me punu. Njohja e punës me kompjuter është shumë e rëndësishme, për shkak se çdo vend i punës në cilin kandidat aplikojnë, kërkohet njohuri bazike në kompjuter. My name is Jean-Luc Camilleri. I'm just representing Luxembourg-Kosovo project called Strengthening the Vocational Training in Kosovo. We are focused on professional training for job seekers. We want to give a chance to the job seekers to have access to the market. And we thought that giving them some training will make them more eligible, will facilitate their way of getting job, enter the market. There are already seven professional schools with Don Bosco, which is associated with us, which is by the Ministry of Labour. And this vocational school, they are delivering a training to support the job seekers. Kriter për aplikim ka qenë çdo person I cili është I evidentuar si I papunë në zyrat të punësimit. The ministry target is low-skilled people or secondary school level. These are the people basically who are going in vocational training center, you know. So we discovered that this training center, they don't reach the university guys. And there is a lot of university people, graduate people, who are job seekers. So we thought, for these guys, we have to give special training, which is on a higher level. So we give training, we decide to give training in accounting, business administration, and computer skill. And we look on the market, and AUK was one of the best providers in this field, marketing, business administration, and ECDL, and computing. Misioni primar I Universitetit Amerikan në Kosovë është përkrahja e zhvillimit ekonomik. Dhe ne besojmë që mënyra më e mirë që të përkrahim zhvillimin ekonomik të Kosovës është duke përgatitur resurse humane të cilat janë të gatshme të ballafaqohen me sfidat e këtij shekulli. Për punë kërkues, mendoj që është një program shumë I nevojshëm, duke marrë parasysh që shumica e personave që punojnë kanë punë zyrë, e shfrytëzojnë kompjuterin, dhe në ditën e sotme nëse nuk din me shfrytëzu kompjuterin në mënyrën e duhur, edhe punëdhënësit ndoshta nuk I hin punë sa duhet. Nuk gabojnë që si thëmë, kur gjo veç me apliku online, kjo është puna numër një. Si certifikat, ka një vlerë shumë të rëndësishme në tregun e punës. Andaj, ne besojmë se për pos njohurive që ata do t'i marin, edhe certifikata e tyre ndërkombëtare do të qënë një peshë dhe do t'i bënë ata më të konkurrueshëm për tregun e punës. Unë jam në kërkim punës, jam e diplomuar tash e 2 vitet. Sa I përket tregut punës, do më të ashtë në kuhën moderne, dihet që njohuri të paktën elementore me kompjuterin janë domosdoshme për të hyrë në tregun e punës. Unë mendoj se këtë trajnim do të nëndimo jashtë apo në shumë për gjetjen e vendeve të reja të punës. Dhe mendoj se certifikimin njohurive në Universitetin Amerikan do të jetë një përparësi jashtëzakonisht e madhe dhe besoj që do të përfitojmë. Teknologjia çdo herë dhe po përdoret, veç po vjen të përdoret edhe më shumë dhe gjithçka veç u digitalizu. Kështu që të marr parasysh edhe unë jam një prej atyre personave që jam kërkim punës
është shumë I mirëseardhën, sidomos përparësia më e madhe është pranuar ndërkombëtarisht. Çka do të çfarë do punë edhe punën më të thjeshtë në administrativ ku duhesh me krye me kompjuter, përmes kompjuterit. Kështu që ndoshta kjo është një arsye shumë e madhe pse secili duhet me pas si diellin. Kjo certifikatë shumë kam ndanë ndihmu për me gjetë punë. Shumë programe, shumë me Word, me shku tekst, ose me Excel, me bo logaritmi, ose me akses, me fut dhana, to jenë do mësë dëshmë me ne për një kompani që dëshmë punësu. Universiteti Amerikan përpos investimeve që I bënë në sektorin akademik, bënë të njëtat investime edhe në trajnimet profesionale, të cilat ofrohen edhe për punë kërkusit, edhe për ata që tashmë janë duke punuar. E vërteta është se gjithmonë një kandidat I cili ka trajnime të përfunduara dhe njohuri më shumë do tjetë më I konkurrushëm në cilën do pozit në tregun e punës. Andaj, për punë kërkus nëse dojnë të jenë të sukseshëm, unë ju sugjeroj që ata të ndjekin trajnime që ofrohen edhe prej Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, po edhe prej qendrave të tjera të trajnime. Për menimin tam, sidomos në këtë kohë në tash, është shumë domosdoshëm. Për më punësu, domethënë, I kisha sugjeru që halla që kërkojnë punë, në kry domosdoshmërisht. Të gjithë duhet ta kryjnë këtë kurs, ta përfundojnë me sukses, është një kurs elementar që gjon zbatim të gjitha vëmendarit dhe profesionet që I kanë. Pa tjetër, janë gjitha që na hynë punë në çdo profesion. Disa kolegët mi veç e kanë mbaru këtë trajnim, kanë prit me pagrim që të vi dhe sigurisht do t'jo flasë, do të kërkojnë nga tjerë që të vinë, sepse mësojnë shumë këto që ka ata nuk e besojnë. Sigurisht që s'kam besu se kështu mundu se nga këtë trajnim.